Vizor, ora. Pse? Tot vizor. Eu mă po, parashikoj pas se kjo tha, kjo tha është tek na park. Mi bora nga jashtë. Po po pse do? Mi bora nga jashtë. Kush është bora? Do vi njëri nga jashtë. Kush do vi nga jashtë? Bora, s'është dashura jot. Kush do vi nga jashtë? Bora, s'është dashura jot. Kush, kush, se po ma bën si, po ma bën si biznesi. Po pra, pse do të vi njëri nga jashtë? Sa mund të? Sa mund të? Po besoj Donaldi. I besoj. E kupton sa i ulët çak krimi jeti. A e kupton çak krimi jeti? E kupton çak krimi jeti? E u tonë qakrim bje! E u tonë qakrim bje! Do të vinë njëri nga jasë, nuk e tha jo! Nuk e tha jo, do të vinë njëri nga jasë! Përsëritje, përsëritje! Nuk e tha jo, do të vinë njëri nga jasë! Nuk e tha jo, e të tje! Përsëritje, përsëritje! E të tje! E u tonë qakrim bje! A e u tonë qakrim bje! A e u tonë qakrim bje! A e u tonë qakrim bje! Romeo, si qik fish me ja bë unë dëmi, ti dëmi, vjetë për që me ja bë, juli të juli, do të analizoj. Pi, ka nevoj për juli. Një lodhur me këtë. Pi, bë nga lodhur dhe rimbrat që një omi o të lakë. Po se më aprishë gjumë. Se prizë e spidi. Ja. E ke bajtë. Je shumë. Je shumë. Je shumë. Je shumë. Ti jap llogari ty. Ty s'ti jap llogari. Ty s'ti jap llogari. Nuk ti jap. Nuk ti jap llogari. Ku jep ti? Ku dua un? Ku dua? O zëmra, i gjen ai situatë as fizor. I gjen ai situatë atë. Ça gjetë misti ku ka fsos? Gjetë misti. Të duket. Nxorë kokën. Të duket. Nxorë kokën. Të duket. Nxorë kokën. Të vi turp. Kam po të nxjerr ti. Të vi turp. Ti çfarë po bën? Të vi turp. Ore turpin ta marrësh dhe ta hash. Direkt. Të vi turp. Ta marrësh dhe ta hash. Të vi zor nga vetja. Direkt fare. Të vi zor nga vetja. Të di zor nga vetja. Ne di kur pam që më në fund të flotu të shkruajmë të dolim në kraj ose tjetra. Po kruajmë me zotin kruajmë. Ja, ja. Be bëni gjithë një të loja, kupton çfarë bëni? Çi gjithë, je si Roza, ti je Roza, o shpirt. Je Roza, o zemër. Je si Roza, kupton që u bëre një rozë. U bëre një rozë. Ti je si meritoni. Ti u bëre një rozë. Ti je si meritoni. Ti je si meritoni. Oh, oh. Gjendi, ndiz mikrofoni. Andi. Merë i që për të zështu të dalë. Nuk e kupton se a i kupton vetëm qëfar do a i. A i kupton vetëm qëfar do a i. Je njëri me mlet. Je me mlet. Je i vogël farë. Me mua e mbyllë e ti. Ska që mua beti tjetër bëjt bjerë i sy. Ashtë me mlet dhe është i vogël dhe ka vetëm një qëllim në ta. Por e pysim se ashtë mua beti së dua që ta lëndon. Ta si ty për atë. Pa ma për më ka pëson mua. Po hani nga misi im. Po boni misin tim. Po i Romeo. Po Roz. Pa i Romeo, vërtet. I. A ta lepi mua beti që... E, plak. Unë në qosët ka bëjë mes, kërkoj në djetë njërë për gjithmonë, nuk ke mojë. Na unë s'ke mojë, shumë gjonash. Tani, në qosët do mu kapë me mu, hajtë e flasin për fuqat e dhombe për këtë gjonat dhe ec. Dy kishtat i ngrej vetur, mos më ngrej mu. Tani, vazhdojni, daq, lidhën, daq, lidhën, daq, jo, se flasë më parë. Ti që disfarë me komentet e tua. E i ko Roza. Po e të tregoj e vetën ti bëj bëj. Mona lodhë Roza, mona lodhë, mona lodhë. Se plase, mos plas, qëtësou, mos plas. E shpar dhe shpar kërceve, je i qike nervëzuar. Unë shumë keq. Po, shpar kërceve, shumë keq. Leta zhidin vetë. Shumë mirë, bravo, ta vylli gojën. Bravo, zutë mëndëllë. Ta pa kjo më? Asi gjojë. Pa karakterje. Unë pa karakterje. Si fëdhe shparë për Egon, ja dhe ti pa karakterje. E mërë, e pa karakterje.